Qeveria po diskuton shkarkimin, Meta vazhdon konsultat për datën e re të zgjedhjeve. Teksa në parlament është duke u zhvilluar seanca plenare radhës, ku pika kryesore ditës është diskutimi i shkarkimit të Ilir Metës, presidenti i vendit po vijon agjendën e paracaktuar më herët. Ilir Meta po vazhdon takimet me krerët e partive politike me qëllim caktimin e datës së re të zgjedhjeve. Shkallët e presidencës për takimin e radhës me kreun e shtetit i kanë ngjitur pak çaste më parë kreu i partisë Zgjidhja, Koço Kokëllima, pas shfuqizimit të dekretit për 30 qershorin. Presidenti Ilir Meta ka nisur dje konsultimin me partitë opozitare për caktimin e një date të re për zgjedhjet vendore. Pikërisht dje, presidenti Ilir Meta zhvilloi një takim me aleatët e Partisë Demokratike për caktimin e një tjetër date për zgjedhjet lokale. Të pranishëm në takim ishin Vangjel Dule, Dashamir Shehi, Agron Duka, Nardoka dhe përfaqësuesi PR Arjan Madhi.